Okej. Okay. I çon. Në mënyrë komplet selektive e veprimit. Ja, thëm mendimin. Do të thonë që nuk ka politikë, që ju po i shfasni edhe vetë skenat. Re online edhe pak, po më rase punë kemi në shfaq. Jena po fol për një shtyrje instinktive që ka ndonë protest dhe e cila është provoku prej vetë policit. Qa tash edhe psikologun kinis me lujta, a ka qenë instinktive? Jo, si për luj psikologun, psikologun për ta luj që ata analista tu në studio, merët, të cilë pëllojnë deklarata e arë zakonisht trona, për ato e live. Po nisën me gjas prej vetës, nuk e dinë këtë punë. Re live edhe pak. Bojnë psikologjike, që ta kish parasysh. Sak, se një kryesor që e bën një pushtet, krahas intervenimit policor, janë ekzaminimet psikologjike prej pozitës së autoritetit, të cilat i bën çifti i gjevdet pozharit, që vetë ka probleme në base psikike, nuk e di atë pjesë, mirë po, e kom dëgju të bëhë kësi loj ekzaminime, jarë zakonisht problematike që i bën veç dikush prej gjuhës pushtetit, që e konsideron disit shmendur, këndë, që nuk mund me duru një padrejtësi, si për shembull në këtë rast, padrejtësia dhe totalitarizmi që po mundohet me ustru. E qërë, gjëvdetin përdalim për policisë e komën studio, se... edhe tash dëgjo, të dëgjumna. E ka lumë të psikologën? Nuk pash në studio që lukte në psikolog, do të të më folja politikës së di... Nuk thashmë që të studio. Ta analistat aty, ta zhvisi aroma për çka e ki fjallin, së... Po, kur ti bën analiza psikologjike, kush ka probleme psikike, kush ka... Se këtu zbona... Këtu zbona në analizë. A, që tash, ne në për portale, ato... Ato, jo, jo, ato me portale merru. Me portale merru. Merrum ato portale që ju bashkëpunojnë, me ata mercenarët e gazetaris, me mercenarët e gazetaris, me ata që... Hanë e lepini ashta bashkë mësën përzimo. Dhe mas ne e përzimo ne... Me portale, me ata mercenarët e gazetaris mësën përzimo, se si jemi në situata të barabarta, dhe unë s'pëdu me shfrytzu për parësim që e kom të qenë në studio. O zotin, s'pëdu me shfrytzu situatën, se unë e tashti me bu me bo zhërmusin, ty nuk dy gjot as një fjali. Une me bu me bo zhërmusin, nuk dy gjot as një fjali, po të respektoj të qenë në Skype, po të respektoj të qenë në Skype, ma ta zagar të portale që bashkë klepini ashta, vazhdojnë ju mësë mërri me mu. Jo, zagar jetë, zotni, zagar jetë, ti lpina të e kemi po krejt. Vesh, nale, nale, frasher, se kom nërmen me dëgjumo. Ajte. Do të tentojmë të vendosim lidhje edhe njerë. Ndërkohë, ishim të folë për mënyrën se si reagoj policia dhe disa për i kritikë.